Shkëndija pa ndonjë problem të madh ka shënuar fitoren e radhës në kampionatin kundër Makedonia Gjorgji Petrovit sot në Tetov. Fitori u sigurua që në pjesën e partë të takimit, Ferhan Hasani shënoj në minutën e 7 të takimit, kurse në minutën e 23, Gjëngarovski shënoj autogol. Në minutën e 34, gol ka shënuar sërish kapiteni Ferhan Hasani. Me rezultatin 3-0 përfundoi edhe pjesa e parë e takimit, po me këtë rezultat ka përfunduar edhe pjesa e dytë e takimit. Ndonse në pjesën e dytë futbollistët e tovar kishin shumë gjasa për të shënuar, megjithatë ata si duket nuk ishin të interesuar për të shënuar edhe një gol tjetër. Në ndërkohë ekipi tjetër të tovar Renova në transfer të kundër Cileksit ka arritur që të nxjerrë një pikë të vlefshme. Ndeshje u përmbyll pa gola 0-0. Në ndeshje tjera u arritën këto rezultate: Pobeda Bregallnica 0-0, Vardar Rabotnički 1-0.